I plot armët me një qosh i gjujshin, i palejshin që aty edhe ulshin rreth rreth kullës. Gjithë jena munu mi mbrojt ta burrat venit të. Gjithë për mos me ja thot realitetin ku janë, po gjithë mi largu sa ma larg për mos me pos humbje, apo din. Naser Kodra pej 1992-ën është i kyçën të sene. Edhe pse puna e vështirësive të shtëpisë kish u dufke dikush me dal mi kry në për qytet punë, po apet ish me ta, apo din. E në fund fundit, kështu kur jenë bon në uniforma krejt, para natë tetës jenë vesh në uniforma edhe me krejt ushtarët kështu haptas tani, apo din, që jenë dalë s'kin. E këty, kjo kull, kjo punu mas lufte, kulla e vjetër u konë dy katë këty. Këty më kujton komandanti legjendar kur ardh me shok Milaz Kodrën, Fadil Kodrën, Sami Lushtakin, Zenon Kodrën, Sami Kodra. E di si i vogël visha mi ofru dy gjyma me qaj mi shërbyn kullën, kulla kuptohet dy kat u ko atëherë. Edhe i di plot armët me një qosh i gjujshin, i palejshin që aty edhe ulshin rreth rreth kullës. Dhe i shërbejsh aty, ata u merrshin për punët e tyne që i kishin mi kry detyrat e tyne gjatë ditës që i kishin program që i bëjshin. Këto më kujtohen tyne. Bile ka herë do sekrete që i kishin personale që s'kishin që mi qitë ma nej, më bëshin lirena, vllav Naseri, del shqivar i ke pak, shko të shpia si i ri ne, kur delshin që i marshin do sene, lypshin do parë përforcimesh si punëtor fizik. Edhe mi qel na i ro, na i pregadit ne, hajde kush po dilni na tonë vullnetar si thmi pasha Zotin delshim tonë mi unimu mi qel me do ashova, do rova, mi u bo pregaditjen. Me knaqësi më të madhe e bëjshëm ato për ta kur i poshëm ata pajisën me armatim komplet, edhe na dhoshin motiv edhe neve mi u ndihmu sa do pak, në mënyrë fizike diçka. Se sa i përket për luftë, unë jam konë moshën 13 vjeçar. Edhe s'm ka rrok mu për me hijen, apo kupton, se isha shumë i rijen. Me trup isha i gjatë, po me vjet i rijen. Edhe pse krejt kohën kontakt me ta në logjën Kodra këtu jemi konë. Edhe dara ku ju thojmë vojnikat atje edhe stërvitjen e bëjshin komandanti Adem Jashari. Si thëmi e diun kur dilshin me gjujt, bëjshin ushtrime me gjujt në për lisat trash aty për me gju shejet. Si set më kujtohet. Si thëmi që ishëm të lujt në nëpër lagjet, malës Kodra këty, është një qeshme të kronit të shkolla delshëm, ishin në përkulla këta, vishin do nivat policisë serbe, edhe i poshëm pyetshin ku është gjeneral Xhem Kodra, ku e ka shpinë, ku e ka Beqir Meha shpinë, na si thëmi tup që ishëm, më në ishëm i shtini në rrugë tjetër, m'ja u hupa drejtimin, për mos me shku të ta. E kështu që gjithë jena munu mi mbrojt ta burrat venit të. Gjithë për mos me ja thot realitetin ku janë, po gjithë mi largu sa ma larg për mos me pos humbje, apo din. Humbje ndaj mashkujt tonë, në përkulla që jenë konë. Dhe me thot si thmi si roje ju bëj shumë ka pak, të ja u përcjell gjendjen ka pak.